143 kg kokain janë sekuestruar në portin e Durrësit një ditë më parë. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, informacioni është marrë në rrugë operative. Lëndë narkotike u gjetur gjatë kontrollit të imtësishëm të ushtruar në një kontener të ngarkuar me banane, i cili ishte nisur nga Ekuadori, më pas në Itali tranzit nëpërmjet portit dhe përfundimisht në portin e Durrësit, ndërsa kishte si destinacion final kombinatin. Shërbimet policore dhe ato doganore kanë gjetur të fshehura në tavanin e kontenerit pako të mbushura me lëndë narkotike të dyshuar kokainë me peshë totale 143 kg. Pashtu bëhet me dije se janë arrestuar dy administratorët e firmës Price, Masabi Fruit, Rion Peti 42 vjeç dhe Klajdi Zibraku 30 vjeç, të dy banues në Tiranë. Hetimet po drejtohen nga prokuror të prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës dhe të SPAK.